Oča, jete shkodra, bretëron një rësir. Në për fusha, në për kodra, vëshëlen një grësir. Pra, o bura, hani e pini o reqas, se për qakalin, na të erët, është ras e deliras. Hani, pini dhe rëmbeni, bush një qepe, bush një arka, të pa prekjur që një dreka, milioner ju nëzori nata. Hani, pini dhe rëmbeni, bush një arka, bush një qepe, dhe populli bujar të përgjigje, peqe lepe. A i ronë për zotrin tuaj, pune tia, djeshtë e palit, është ka shi për gojën tuaj, roft goja e qakalit. Shqyqyr zotis, s'ka më mirë, lumë të ri e bukuri, e kur vjere ju qanë halin, vali buse dhe të ri. Hani, pini dhe rëmbeni, është kohë e qakive. Hani, pini dhe rëmbeni, është bote maskareve. Hani, pini, vini gjithë aksione monopole, ekstelenca dhe shkërqesa, tuti kuati kome vole. Në shkrimi të tristuaj, në përbanka vlen milion, ju shkëqenë në aruar, dekorata gram kordon. Dhe pris një balhapur, kom i vasur të thëres, me emrin tingolonjës, ekscelenca e shkëqes. Dhe të quaj një për era, luftëtar dhe patriot, në ka zot dhe do të uroj, posh për zot për palo zot. Gran kordoni të tristuaj, që në gjitha ka vedosur, është për shtyma e gjakosur, e ateu të veremosur. Dhe zotrote, ku lurdise, po që bëre bande, ku ndërburit të vërtet, zë e vjell, zë e le. E na tunde, e na në kunde, në përsala shkone shkune, ma si dore armikut, për shok të heq për hunde. Lumë kjo miku ju t'i huaj, që për tika loze qesh, të rëzoj ka të shkall, pse i the t'i fjallë vesh.